edhe alhamdulillah i kemi gjetë edhe prindrit tonë edhe gjyshërit tonë të kujdeshëm për namazin, i ka dhënë rëndësi namazit, edhe xhallarët pleqt kanë folur shumë për namazin, bile sa që një kohë të gjatë talleshin disa thojza intelektual edhe thëshin çka u bën kjo muhabeti xhallarëve, veç për namaz flasin, a njerëzit kanë hyp në hanë që kështu. Do kjo është një farloj propagande talleje me atë që kanë folë hoqëllart. Normalisht për hypen në hanë flasin shkenstart, për namazin flasin hoqëllart. E të shëkan me folë hoqëllart për në hypen në hanë. A nuk është temë as fetare, as kompetencë hoqëllart, është temë shkenstare. Hypin, hypin, nuk hypin, nuk hypin punën madhe. Edhe nëse hypin mars, edhe në manalt, nëse ata nuk besojnë Allahun dhe nuk falin namazin, këtë e kanë. Qka i bën dobi i sot atyre i dhujtarve në Japoni që kanë zhvillim të madh teknologjik, qka u bën dobi teknologji e tyre, qka u bën dobi shkenca e tyre, andaj ata njerëz që vdesin në këto ndodhi dhe katastrofa të mëdha dhe nuk kanë besim në Allahun e janë në i dhujtari dhe vdesin si i dhujtar dhe mushrik, qfar dobi u bën teknologjia dhe shkenca? Asi far dobi u ka bën dobi në dynjo, kam pas infrastrukturë të mirë, kam pas ndoshta jetë komode materialisht, ama kur erdhë momenti me i shpëtu për Allahut, nuk i bën dobi as shkenca, as zhvillimi shkencor, as teknologjia që kishin ata, se s'ka mundësi me ik vendimit Allahut as gjë. Pse? Se fa idha qada Allahu amran, se kur Allahu e vendos një gjë, fa yaqulu innama amruhu kun fayakun, atëra mjafton prej urdhit të tij të thotë bëu dhe ajo bëhet. Edhe ndodhe aje që ndodhe që gjithë të gjithë e kina përcjell dhe më thonë në përmes ekranëve televizive dhe Allah vazhdon problemi tjetë aktual edhe rezikon jo vetëm atë vend, atë qytet edhe atë shtet, por rezikon këtë botën barë që i zhvillim teknologjik dhe shkencor që deri dja ata mbureshin me te dhe kënoheshin me te. Sot u bo rezik për këtë dy njën e veç për ata. Në për normalisht kjo punë është dorë të Allahut, Allahu si don e qanë. Normalisht nuk është puna që ka marrë kiameti, sepse Allah se janë plusu shenjat e vogla e asë të mdojat, pra që këtë musliman nuk duhet mutut se që ka me ndodhë me këtë rezatim, se s'ka mundësi me ndodhë me shkatru këtë dynjon, se Allah s'ka ardhë urdhën Allahut, dhe musliman të janë rahat në këtë drejtim me lejën dhe ndihme në Allahut. Andaj namazi, t'i kthejmë i temës, është obligim i madhë që musliman duhet me i dhonë rëndësi dhe kujdes.